Ky segment u mundsua pjesërisht nga Ecoland. Të dashur teleshikues, tungjatjeta dhe mirë se erdhët në episodin ton të 921. Sot kemi të ftuar specialistin e kredive bankare, zotin Orges Hysi. Ai do të na flasë për kushtet e krijuara në tregun bankar të kredive për shtëpi pas shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme dhe ndikimin që ka patur te blerësit dhe shitësit. Por në fillim një njoftim komunitar. Më 22 prill u nda prej nesh në moshën 87 vjeçare Alqi Jani, mësues i merituar. Alqi Jani lindi në Shqeper të Gjirokastrës, u diplomua në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë për gjuhë letërsi dhe më pas përfundoi specializimin pas universitar për pedagogji dhe psikologji. Alqi punoi me pasion dhe përkushtim në shkollat e mesme Asim Zeneli dhe Pandeli Sotiri, si dhe pedagog i jashtëm në Universitetin e Gjirokastrës. Ai nxiti krijimtarinë tek nxënësit, ndihmoi talentet e reja dhe përdori metoda mësimdhënie të përparuara për kohën. Punoi në grupet studimore të Ministrisë së Arsimit për hartimin e programeve dhe teksteve shkollore. Gjithashtu ishte bashkëpunëtor i Institutit të Studimeve Pedagogjike dhe Institutit të Kulturës Popullore në Shqipëri. Mori pjesë aktive në lëvizjen demokratike të viteve 90 në zonën e Gjirokastrës, si dhe në lëvizjen për ringjalljen e kishës autoqefale shqiptare në Gjirokastër dhe Vlorë. Gjatë kësaj periudhe, ai pasqyroi realitetin e jugut të Shqipërisë si korrespondent i Agjencisë Telegrafike Shqiptare. Veprimtaria e tij letrare përfshin shkrime, kumtime, poezi, po ashtu edhe 6 botime të ndryshme si monografi dhe tekste shkollore, nga të cilat një me bashkautor. 3 libra të tjerë janë në proces botimi. Jeta e Alqi Janit u karakterizua nga entuziazmi dhe puna e palodhur, si edukator, studiues, mbledhës i folklorit dhe veprimtar dhe mbështetës i vlerave demokratike të shoqërisë shqiptare. Alqi Jani la pas bashkëshorten, fëmijët me bashkëshortët dhe mbesat dhe nipat që i donte aq shumë. Mashu, një restorant me pronar shqiptar, është i mirënjohur në komunitetin ton, por edhe më gjerë. Gjatë gjendjes së jashtëzakonshme ofron gatime të larmishme mesdhetare, por edhe shqiptare, me porosi dhe të gatuara në çast, duke mbuluar me shërbim take-out, delivery apo edhe catering gjithë Toronton. Gjatë këtyre kohëve të vështira u janë gjendur pranë edhe organizatave të ndryshme me bamirësi dhe në mënyrë të veçantë tani për stafin spitalor si Kids në Toronto. Duke porositur pra gjëra të shijshme të mashu, lehtësoni veten dhe ndihmoni të tjerët. Orges, mirë se erdhe në hapësirën tonë shqiptare këtu te Omni 1. Faleminderit Ilir, uroj të jeni mirë familjarisht. Edhe unë uroj të jeni mirë, dukeni mirë, kështu që nuk kam asnjë dyshim. Faleminderit. Para disa ditësh unë pata 2 biseda me 2 shqiptaro-kanadesë që punojnë në fushën e shitblerjeve të pronave. Dhe ata informuan teleshikuesit tanë që tregu i shitblerjeve të pronave të patundshme ka pësuar një tronditje të madhe, numri i shitjeve si vëllim ka rënë jashtëzakonisht. Parë nga këndvështrimi i një specialisti borgjesh, kredish bankare, si që një mortgage specialist. Si paraqitet gjendja e këtij tregu? Është e vërtet, tregu është si të thuash në një gjendje ngrirje ose pauze. Duhet theksuar se tregu ishte shumë i fortë në fillim të vitit, domethënë deri në mid-mars, në mes të marsit, shitjet ishin up gati 20% dhe pastaj në momentin që u mbyll ekonomia, u mbyll çdo gjë, shitjet kanë rënë. E vërteta është që shitjet janë down, kanë rënë rreth 69%. Si të thuash, blerësit dhe shitësit janë të dy në pauzë, në kuptimin presin se çfarë do të ndodhi. Në kuptimin e çmimet nuk kanë pësuar në një rënje dhe nuk pritet, mendojmë ne, të pësojnë në një rënje, për arsye sepse, si thua, supply demand, kërkesa është e ulët, sepse blerësit kanë humbur punët apo nuk janë të sigurt se si do shkojë kjo punë.
dhe shqicit po presin se çdo të ndodh. Pra, duke qenë se supply demand po shkojnë në të njëjtën krah me krah, të ulura të dyja, nuk pritet që të ketë ndonjë çmim në rënien në çmimet. Orges, unë do desha të di çfarë masash kanë marrë bankat në përgjithësi për të lehtësuar këtë situatë. A ka ndryshuar kushtet e miratimit të një kredie, po interesat, domethënë, na jep një panoramë pak më të gjerë. Po, pyetje shumë, padyshim, bankat kanë marrë masat të jashtëzakonshme në bashkëpunim me qeverinë, duke filluar nga mortgage deferral, pra që i ka lejuar klientët të mos e paguajnë mortgage-in principal dhe interesin për 6 muaj. E njëjta gjë është bërë me të gjitha lonet e makinave, borxhet e makinave me credit line, gjithashtu dhe me credit cardat, minimum interes është mund të mos paguhet për 6 muaj. Banka po bën të paktën flas për RBC-n, 50% të interesit që është charge do të bëhet refund te klientët. Banka ka vepruar në mënyrë rekorde për të ndihmuar biznesin e vogël. Gjithë lonet që janë aprovuar nga qeveria duhet të procesoheshin në një farë mënyrë nga punonjësit e bankave dhe është goxha punë që të procesohen gjithë. Edhe këta njerëzit pavarësisht se shikojnë që branqet janë të mbyllura, brenda degëve të RBC-s janë me mira punonjës që vazhdojnë ndihmojnë njerëzit për të bërë deferral, për të bërë aplikimet e loneve dhe të gjitha masat që po merren për të ndihmuar klientët. Mund ta bësh një sqarim, të lutem, çfarë janë deferrals? Deferrals, le të flasim pak për atë më kryesorin, si thua, deferral të mortgage. Pra, deferral thjesht do të thotë që në qoftë se klientët për arsye të COVID-19 kanë humbur income apo janë në stres financiar, kanë të drejtën mos të paguajnë mortgage-in për 6 muaj. Pra, mos paguajnë as principal dhe as interes. Kjo kuptohet që në qoftë se është një situatë e rëndë kur klientët kanë humbur income-in, krijon një lehtësi që ata të përqendrohen në jetën e tyre normale, të përdorin paratë që kanë për të jetuar. Dhe e njëjta gjë edhe me defer për credit cardet, për lonet. Pra, të gjitha këto borxhe klientët mund të kërkojnë dhe të mos i paguajnë për 6 muaj. Tani, po ndërkohë interesat kalkulohen për këtë periudhë 6 mujore? Patjetër, dhe kjo është arsyeja që të paktën kur flas me klientët i këshilloj, në qoftë se vërtet ke humbur të ardhur, ke humbur punë apo je në stres financiar, kjo ja vlen të bëhet sepse të krijon një 6 muaj liris, thuash, derisa të marrësh veten apo të kthesh prapë në punë. Por këto interesat do llogariten dhe do shtohen më pas. Pra ky pikë së pari, nëse ky mortgage nuk paguhet për 6 muaj apo kjo kredi nuk paguhet për 6 muaj, do t'i shtohet 6 muaj amortizimi më pas, pra do paguhet 6 muaj me vonesë dhe njëkohësisht interesi do t'i shtohet balancës. Pra si të thuash, ky interes dhe ky principal do paguhet, thjesht shtohet jeta e kësaj kredie. Nëse nuk je në stres financiar, mos e bëj. Nëse ke humbur punën apo ke probleme tjera, është mirë të bëhet. Mbetemi po prapë kjo pyetje të ana teknike. A ju telefonojnë klientë shqiptar, çfarë merakësh kanë ata, çfarë problemesh, për çfarë ju pyesin tek e fundit? Telefonatat që kemi pasur këtë muaj në fundit nuk e kam parë dhe njëherë, nuk e kisha parashikuar që do të kishim. Në fundit, në këtë periudhë si kjo e COVID-19, problemi kryesor është shëndeti dhe problemi i dytë menjëherë është ana financiare. Sot po lexoj një artikull që nxori banka, 95% e kanadezëve janë të shqetësuar për të ardhmen financiare. So klientët, duke përfshirë ata shqiptar, marrin për deferral, marrin për pyetje për biznesin e vogël, marrin pyesin se si do të vazhdojë më pas situata, nga më të ndryshmet nga ana financiare. Të gjithë janë të shqetësuar, por banka, me sa kam parë unë dhe jam shumë krenar të them që është përgjigjur në mënyrë shumë pozitive për të ndihmuar të gjithë dhe në case by case, nga ndonjëherë që nuk duket sikur zbëhen gjëra të ndryshme, pra banka i ka akomoduar klientët. Ti si specialist bankar, mendimi yt personal, cili është? A janë të egzageruara masat e marra për mbylljen e bizneseve të ashtu quajtura jo etike nga qeveria e Ontares po dhe ajo federale? Domethënë, cili është mendimi yt personal lidhur me këtë çështje?
A ka kuptim ky, po përdorim fjalën anglisht, lockdown kaq i gjatë? Pyetje e mirë dhe pyetje e vështirë. Unë mendoj dhe shpresoj që vendimet që janë marrë të kushtozuar nga autoritetet shëndetësore. Dhe qeveria kanadeze dhe gjithë qeveritë botë kanë pasur informacion ndoshta më tepër nga që kemi ne në kuptimin modeli që atyre është paraqitur në qoftë se ky lockdown nuk do të bëhej, pasojat mund të ishin katastrofike. Kështu që shpresojmë që kjo ka qenë arsyeja. Lockdowni po vazhdon. Kjo është moment shumë kritik tash edhe për nga ana financiare, për bankën dhe për ekonominë dhe për qeverinë, sepse ja shpenzuar shumë para. Unë shpresoj që ta të kenë një plan për të balancuar buxhetin apo të kenë mundësi të përdorin gjithë mekanizmat e tjera ekonomik për ta balancuar, sepse janë shpenzuar shumë para. Meqense përmende shpenzimin e shumave marramense, ke informacion nëse këto janë para të reja që prodhohen, që prihen, dhe futen në treg duke shkaktuar në të ardhmen me siguri inflacion, apo janë para që i merren borxh nga bankat mëdha? Jo, nuk ka pasur, është një mekanizëm që nuk besoj se përdoret më për prerja parave. Mekanizmat kryesorë që bankat përdorin është buyout, si thua, këta blejnë asete nga qeveria, nga kompanitë, nga marketi për të krijuar liquidity. Pra, si thua, balance sheet e Bank of Canada është zmadhuar sepse këta kanë bler loan e bonds nga qeveria, nga qeveritë e tjera apo nga korporatat. Këto janë mekanizma që përdoren për të përfshirë liquidity, për të rritur liquidity në market, që i ndihmon dhe bankat për të mbyllur për shembull gjithë mortgage-et që kanë qenë të aprovuara. Asnjë nuk është ndaluar, për të gjitha mortgage-et që kanë qenë ose kreditë që kanë qenë të aprovuara janë advancur, janë të garantuara, duke përfshirë dhe ato që janë ndërtesa të reja që janë aprovuar, le të themi, para një viti apo para 6 muajsh. Domethënë nuk duhet të tremben kanadezët nga inflacioni në të ardhmen? Apo po futemi në ujëra të tjera? Le trim të ujërat e ëmbla, mos futemi të ujë kripur. Jo, shiko, është e frikshme, domethënë parat që janë shpenzuar, le të shpresojmë që nuk do rriten taksat. Në fundit ne kemi parë nga ana financiare se shumë me mira klient kërkonin ndihmë që të deferin mortgage-et, credit card. Pra do të thotë që shumë Canadians kërkonin ndihmë. Dhe në fundit ne paguajmë taksa dhe jemi një ekonomi shumë e fortë dhe për këtë ditë të zezë, si i themi në Shqip, duhet që qeveria të ndihmonte. Dhe ata kanë ndihmuar. Shpresoj që bile sot Bank of Canada ka një guvernator të ri që është me shumë eksperiencë dhe një nga arsyet besoj që ata e kanë zgjedhur këtë person është sepse është me shumë eksperiencë në menaxhimin e krizave. Unë besoj se ekonomia do të rebound, do të ketë efekt padyshim, shumë projekte që kanë qenë ndoshta do të pezullohen, por që besoj se ekonomia do të rebound duke përfshirë këtu edhe housing market që është shumë i rëndësishëm për ekonominë. Edhe një pyetje fundit pak private, Orges, ti vetë në çmas i ndjek porositë e qeverisë për të mbyllur brenda, për të mos dalë nga shtëpia. Si e ke organizuar ditën, domethënë? Shkon në zyrë apo qëndron punon nga shtëpia? Jo, neve kemi marrë direktiv nga banka për të mbrojtur veten dhe klientët. Gjithë mortgage specialist, në qoftë se do të ishte absolutisht e domosdoshme, unë mund të shkoj në një branch, disa branche janë të hapura, disa dek, por punojmë nga shtëpia, i kemi të gjitha mundësitë që të punojmë digitally. Kam qenë më i zënë se kam qenë ndonjëherë në jetën time, kuptohet, duke ndihmuar klientët, por që çdo gjë nga shtëpia dhe deri tani ky është këshilla, nuk na kanë thënë akoma ndonjë ndryshim se ç'do bëhet në të ardhmen. Po flitet për hapjen, po punon banka për të bërë planin e rihapjes, po deri tani nga shtëpia. Plani të rihapjes, me sa kam kuptuar nga kryeministri i provincës, i mungon vetëm data. Sa i doli para disa ditësh dhe tha, kjo është korniza e rihapjes, por neve akoma nuk kemi një datë. Shpresojmë që do të jetë së shpejti. Për të mirën e të gjithëve, por në rast të parë për të mirën e atyre njerëzve si përmarrës, me iniciativë, me guxim,
që kanë çuar përpara projekte të vogla ose të mesme biznesi dhe që tani ata janë viktimat kryesore të kësaj. Në të ardhmen nuk dim se nëse do të ketë dhe viktima të tjera, por vjen shumë keq kur shikoj për shembull si qytetar që 3/4 i bizneseve në rrugët kryesore janë të mbyllura. Kjo është diçka shumë e trishtueshme dhe meqense ti përfaqëson anën tjetër, domethënë bankat që janë biznese të mëdha të sigurta, unë po mundohem të bëhem zëri i atyre bizneseve të vogla dhe them që ata janë viktimat kryesore të kësaj krize. Pa diskutime, është shumë e dhimbshme ti shikosh, ne po bëjmë çështje mundur biles branqet dhe ne vetë porosisim ushqime nga restorante që janë klientët tanë, kemi porositur lule nga këta dyqane që shesin lule që kanë humbur gjithë biznesin, i dërgojmë makinat për klientët tanë që në këto dyqane që kanë riparime makinash, bëjmë çështje mundur. Këta janë klientët tanë. Kjo është, si thuaç, driving force i gjaku i ekonomisë. Dhe shpresoj që të jenë viktimat ata që nuk do ta marrin në veten të jenë sa më të pakta. Banka po bën çështje mundur, edhe qeveria besoj, dhe të shpresojmë që dëmi nuk do të jetë i madh. Të bëhemi pozitiv. Faleminderit shumë për kohën, për këshillat dhe për informacionet. Faleminderit Elie, gjithë të mirat. Me mira klienti kanë besuar orges Hysit për mbushjen e ëndrrës për t'u bërë pronar. Nëse po blini shtëpinë e parë, të dytë apo dhe të tretë, orges Hysi është njeriu që ju duhet, sepse kredia është e ndërlikuar dhe kërkon këshillim profesional, por edhe një emër gjigant, siç është RBC. Orges Hysi vjen aty ku jetoni ju, me zgjidhje të përshtatura me rrethanat tuaja. Interesat janë shumë të ulta, miratimi i kredisë bëhet shumë shpejt dhe kushtet e shlyerjes janë të favorshme me përfitime si për shembull cashback. Orges Hysi, një besim i përligjur. Mrakovic's Fine Foods, i themeluar në vitin 2003, gjithnjë në rritje dhe vazhdimisht me prodhime cilësore dhe të shijshme, mishi, buke, ushqime importi nga Ballkani dhe Shqipëria, gatime të ngrohta, byrek si dhe ëmbëlsira të traditës. Këtu përdoret vetëm mishi lloj AAA, si dhe qindja të Ontarios. Gjatë gjithë këtyre viteve Mrakovic's Fine Foods, me shërbimin e mirë dhe përkushtimin deri në detaj, ka fituar respektin e mirë e klientëve shqiptar dhe njëkohësisht mbështet rregullisht emisionin ton. Unë jam Irena Bendi, agjente e Saturn Group. Jam e gatshme të punoj kudo në GTA. Punoj me pasion dhe t'i kaloj përshmëritë e klientëve, sepse ofroj diçka më shumë, si për ata që shesin me mua, por dhe për blerësit. Por një nga gjërat që më dallon është renovimi falas deri në $5,000 sipas dëshirës dhe nevojave tuaja. Klientët më vlerësojnë për pasionin, cilësinë dhe kujdesin ndaj tyre. Më kontaktoni dhe do të jem në shërbimin tuaj. Të dashur teleshikues, në vazhdim ju ftoj të ndjekim disa arkiva nga emisionet tona të kaluara, për zgjedhjen e të cilave na e diktoi meraku që dikush po përpiqet që ne të mos kthehemi në normalitet. Shikojeni këto arkiva dhe kuptoni se çdo thot normalitet. Shikim të këndshëm. Welcome to all of the artists who are represented in this amazing exhibition. Thank you so much for sharing your work with us. We really appreciate it having here. I would also like to take a moment to thank the Etobicoke Civic Center Art Gallery volunteers. We could not have arranged the show without them. The show was arranged by Bev Morgan and Elvira DeScipio, and they did a fantastic job. It would not be possible to operate this gallery without the support of our talented and dedicated volunteer committee. It was also a pleasure to work with the volunteers from the Albanian Canadian artists. Everyone who helped make this exhibition a reality was amazing to work with, and we had such a pleasure. So now I would like to turn it over to Ardian from the group. Faleminderit gjithëve për pjesëmarrjen, ishte vërtet kënaqësi, pa të vënë një bas që do vi pranvera, po ja që pranvera erdhi, edhe në kohë, po edhe këtu brenda në galeri. Do falenderoj në radhë parë gjithë artistët për dedikimin e tyre jo vetëm artistik, por edhe organizativ, sepse nuk ishe lehtë të bëhej e mundur një exhibition tillë. Tash mendoj që do kthehet në traditë, edhe komuniteti ka rolin e tij që të favorizojë dhe mbështesë një traditë të tillë. I përgëzoj gjithë artistët për veprat e tyre jashtëzakonisht të bukura dhe kuptim plote. Dhe njëherët ju dëshiroj që të shihoni sa më shumë këto piktura gjatë kësaj ndeje kaq të mrekullueshme. Faleminderit shumë.
Unë jam paraqitur me 5 punime, si dhe shumë autor të tjerë. Një nga punimet është një kompozim që e kam bërë në kuadrin e çlirimit të Kosovës të titulluar Një komb, një gjuhë, një flamur. Domethënë nuk është çlirimi i një trualli tjetër ose një popullsie tjetër nga Serbia, po kthimi në identitet të shqiptarëve, të cilët janë një kudo që janë, qoftë në Prishtinë, qoftë në Tiranë, qoftë në Gjirokastër. Kam pikturuar edhe 2 portrete, njëra është portreti i një nuse e tre veshur me kostum shkodran dhe ajo ishte nona ime, ndërsa edhe një portret biondin, një vajzë që ishte lifeguardi në swimming pool që shkoj unë, një më përqeu si portret shumë shpres dhe jam i gëzuar se ka piktor të rinj shumë të talentuar, të cilët premtojnë për të ardhmen dhe janë një pasqyrim real i sakti se që mund sjellin shqiptarët edhe në Kanada. Në këtë ekspozit jam paraqitur me 4 punime, 4 janë peizazhe, jam përgatitur pothuajse një vit. Tema është kryesisht me bregdetin aty, gjithmonë frymëzimin. Kjo nuk është e bregdetit shqiptar. Kjo është nga pushimet e fundit, kurse 3 pikturat e tjera janë nga bregdeti shqiptar, që janë në krahun tjetër të ekspozitës. Veprat e mia personale sonte është një nga cikli i barazisë gjinore që jam duke bërë për disa vite. Është një 5 piktura, aq ma ka mundsu vendi, për ndryshe mund me shku dhe cikli deri me 21 seri pikturave që e kam. Është duke i kushtuar rëndësisë barazisë gjinore na e çmojmë gjysën e kombit. Do të thotë se gjysa e kombit në mënyrë metaforike pikturat prezantohen prej presidentës, prej asaj që është e ulën në piano deri te një vorbull ku edhe shtyn në për femnën e shtyn në për punë më të këqija me bënë për bare, në për lokale të ndryshme, ose duke e anashkalu veprën, mentalitetin edhe aftësitë që i ka femna. Falenderoj edhe organizatorin Ardian Radoviskën për punën që është duke bërë, po në të bënë gjithë krijuese të bërë anën banë Kanadas. Kjo është një arritje edhe një sukses i madh për të harmonizuar edhe me vepra edhe me vlerat tona, duke e shpërndarë edhe me bashkëdhënim me të tjerët. Faleminderit për prezantimin i lirë. Unë sot jam paraqitur me 5 piktura dhe tematikën e zgjodha tematik nga pranvera, meqense dhe jemi në muajin mars dhe pranvera është në ardhje. Lulet janë gjithmonë një gjë të sjell një ndjesi të bukur në pranverë, aroma e tyre, freskia e tyre dhe me shpresë gjithmonë që të kemi një stin të bukur. Unë kam filluar të pikturoj këtu në Kanada në vitin 2009. Kam marrë pjesë në 3-4 ekspozita shqiptaro-kanadeze. Më jep kënaqësi, më jep shumë kënaqësi edhe më relaks. Piktura sot në kohën moderne që jemi sot duhet të ketë një mendim, një përqum filozofik. Dhe unë për shembull gjithmonë jam përpjekur të përçoj një mendim tek shikuesi. Cila është mendimi filozofik i kësaj pikture ose i këtij mendimi ose i këtij dëshire të tërë. E them këtë që për shembull kur bëhet një ekspozitë, aq më tepër sot që ne që jemi në Mergim, ne kemi një mision shumë të rëndësishëm para audiencës në Kanada, në Toronto dhe tek vëllezërit tanë shqiptarë të mërguar këtu në Kanada. Ne duhet t'ju japim atyre një art të mirëfillt, të cilët kur të largohen nga ekspozita, të jenë të mbushur, të kenë kuptuar që arti, letërsia, piktura vazhdon edhe në Mërgim dhe ne përçojmë një vlerë të konsiderueshme këtu në Kanada. Këto janë 2 peizazhe që unë i kam nga fotografitë e mia edhe i kam kthyer i ktheva më shumë luaj me formën, më pëlqen luaj me formën më shumë se sa me detajin. Prandaj dhe ato kanë marrë formë gjeometrike disi, por kjo është në thelb. Kjo është në thelb. Ju jeni piktore profesioniste apo jo? Dhe si piktore profesioniste keni marrë pjesë sot në një ekspozitë të përzier ku ka edhe piktorë amator. Mendimi juaj në përgjithësi se si ri një puna e një profesionisti me punën e një amatori krah për krah? Me thënë drejtën është gjë e bukur, s'është gjë e keqe, sepse ke larmi pikturash, larmi temash, shumë gjë e bukur, më pëlqen sa. Frymëzimin tuaj e keni marrë nga Kanadaja, me sa pash apo jo? 2 peizazhe nga Kanadaja. Konkretisht nga cilat vende këtu në Toronto ose në Kanada? The Fall është nga Edward Gardens, kurse tjetra është Bethline, që është në Eglinton Spadina, diku aty.
Unë mendoj se ky është një event për shqiptarët e Torontos edhe rrethinat këtu që ka shumë interes, për arsye sepse jo vetëm që na bashkon, por tregon që ne jemi një popull artist, janë disa punë të cilat e vlejnë që të na prezantojnë edhe në botë, për arsye sepse janë edhe moderne, janë edhe tradicionale, veçanërisht tematikat kanë qenë shumë të bukura, është që nga arti realist, neorealist, modern. Me një fjalë është një kënaqësi që e pam, që u hap kjo ekspozit dhe uroj që të ketë edhe tjera si këto. Zoti Ardian, në radhë parë për gëzime për organizimin, por edhe në radhë të dytë për prismarrjen tuaj si piktor në këtë ekspozit. Njerëzit që pyeta janë shumë të kënaqur nga bashkëpunimi me ju dhe vlerësojnë shumë këtë punë. Apo sa kohë është dashur për ta përgatitur këtë ekspozit? Me thënë drejtën, ne kemi aplikuar që para një viti, sepse ky është një ambient publik. Edhe si thosh kishte më shumë dokumentacion se herën e parë dhe më tepër përgatitje, sepse këtë herë ne nuk morëm as sponsor dhe çdo gjë u përballua nga vetë artistët. Dhe kështu që përgatitjet ishin vërtet në aplikuan para një viti, por të paktën 3-4 muajt e fundit ishin më intensive. Shumica e piktorëve, përfshirë dhe ju, kanë ardhur me punime të reja me savurare, në krahasim me ekspozitën e para një viti e gjysmë. Po kjo është e reja e kësaj ekspozite, sepse në ekspozitën e vitit 2018, si të thush, ishte testi jonë dhe shumë punë ishin që mund ishin ekspozuar dhe më parë, dhe ne thjesht donim të dinim sa ishte numri i artistëve. Kur ne krijuam këtë siguri dhe arritëm një sukses, tham që të ngjitemi një shkallë më lart dhe të përgatitemi më fort me punë të reja. Pra shumica e punëve që janë këtu janë fare të reja dhe janë përgatitur enkas për këtë ekspozit. Për shembull, punimet e mia unë i bëra mbas një vizite që pata në Shqipëri në muajin maj. Shkova në disa vende historike me qëllim për të evokuar, si thosh, sepse ne kur vim këtu kemi nevojë sa më shumë të sjellim dhe më bëri përshtypje. Sot sapo erdha në galeri, punojësja e galerisë, më tha, më pëlqen një punë që është për historinë e Rozafatës. Dhe ja shpjegova dhe i bëri shumë përshtypje. Pra, nëpërmjet punimeve ne, si thosh, transmetojmë dhe kulturën tonë. Ose ka dhe shumë gjeografi dhe shumë histori në këto piktura. Pikrisht. Është vjet të rej që të lidhur me gjeografinë dhe me historinë janë më shumë piktorët e moshës së mesme se sa piktorët e moshës së re, mos gaboj. Është e vërtet kjo që thoni, sepse si thosh është çështje memorie, ne kemi më shumë memorie dhe më shumë nostalgji për vendin tonë. Megjithatë edhe djali im, që është brez i ri, ka punët nga Shqipëria, pra i referohet jugut Shqipërisë. Ylli, po ka punë nga jugu i Shqipërisë, kur ne kemi vizituar bashkë dhe kemi bërë punime. Faleminderit pasqyrës shqiptare, ishte kënaqësi për gjithë pjesëmarrësit edhe vizitorët që bën të mundur këtë sukses. Faleminderit. Kompania e sigurimeve nuk po ju dëmshpërblen për aksidentin me makinë? Çfarë duhet bëni? A e dini se nuk ju duhet avokat për të kërkuar dëmshpërblim? Telefononi sado me Metin i LSB Legal Services, sepse ata kanë përvojë dhe aftësi negociuese për zgjidhjen e çështjes. Sarajevo Grill & Meat tani përveç Torontos edhe në Hamilton. Shijoni ushqimet dhe gatimet autentike ballkanase sikur tua kishte përgatitur vetë gjyshja juaj.
Tradita e mirënjohur bosnjake në pjekjen e mishrave, byrekut dhe ëmbëlsirave, këtu merr një dimension krejt tjetër. Të dy lokalet shërbejnë në tavolinë ose catering. Ky vend u kujton atyre vendlindjen, kurse neve shihen tonë. Jeni të gjithë të mirë se ardhur këtu në Sarajevo Grill and Meat. Për shqiptare pronash, çështje gjyqësore, biznesi, emigrimi, notarizime, prokura e tjerë, avokat Gjergjivani i gatshëm të shërbej. Ka qenë një rrugtim i suksesshëm, i cili do të ishte i pamundur pa përkrahjen tuaj të vazhdueshme. Ju jam thellësisht mirënjohës dhe jo mirëpres në vendodhjen tonë të re. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset dhe individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat dhe kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve. Ylli Beqiri. Zonja dhe zotrin, të nderuar pjesëmarrës. Në emër të shoqatës shqiptare të Hamiltonit u urojmë 12 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Ju falenderojmë të gjithëve që keni ardhur në këtë festë sonte. Për fillim, ju ftojmë të ngriheni në këmbë për intonimin e himneve shtetërore të Kosovës, Shqipërisë dhe Kanadas. Prej lufteve qa i largohën që është lindur travetor, kush është burë nuk frigohet, por des si një dëshmor. Prej lufteve qa i largohën që është lindur Të nderuar musafir, zonja dhe zotrin, falënderit të gjithëve për pjesëmarrjen në festën e pavarësisë Kosovës këtu në Hamilton. Po bëhen 10 vjet që kur nga një grup aktivistësh në emër të klubit futbollistik Dardania nisi organizimin e shqiptarëve të Hamiltonit, dhe që më pas të rezultoi në formimin e shoqatës shqiptare të Hamiltonit. Shoqata jonë është bërë shembull i mirë i organizimit të komunitetit tonë në përgjithësi. Edhe kjo festë po na gjen më të bashkuar se kur, për ta mbyllur me sukses dekadën e parë të shoqatës tonë. Me këtë rast falenderoj të gjithë ata që kanë punuar këto 10 vjet, të gjithë kryesi dhe të gjithë aktivistët që janë bashkuar nga viti në vit. Brenda kësaj dekade e kemi bashkëpunuar me shumë institucione të Shqipërisë dhe Kosovës, me Bashkinë e Hamiltonit, shoqata shqiptare në Ontario dhe Quebec, si dhe me shoqatat të etnive tjera të qytetit Hamiltonit. Ku krahas aktiviteteve tona kombëtare kemi marrë pjesë në disa ngjarje multikulturore të qytetit. Kjo festë na bën edhe të reflektojmë, ta kujtojmë traditën dhe kulturën tonë, dhe ta shfaqim edhe në Kanada. Ndër projektet të rëndësishme tonat është shkolla shqipe, ku shoqata jonë jep ndihmë të konsiderueshme për mirëmbajtjen e saj. Shumë e këtyre nxënësave janë pjesë e grupit të vallëve, fluturat, që na bëjnë krenar kudo që paraqitet. Me keqardhje ju njoftojmë se sot në orët e hershme të mëngjesit ka vdekur një djalë i ri, Donat Dermaku, që është vëlla i udhëheqës së grupit Flutura Amazona. Dhe me këtë rast, me konsultimin me vallëtarët dhe prindërit, kemi vendosur që grupit të mos paraqitet në shenjë respekti për familjen Dermaku, ngushëllime familjare dhe mbar komunitetit. Megjithatë, jeta vazhdon dhe të gjithë ne që kemi ardhur këtu e kemi një qëllim: ta kalojmë një natë sa më të mirë të mundshme. Prandaj kësaj radhe kemi ftuar këngëtarin e famshëm nga Kosova, Afrim Muqiqin, i cili besoj se do të bëjë atmosferë të bukur për të gjithë të pranishëm. Një atmosferë artistike kombëtare do ta sjellë edhe aktori i njohur shqiptar Çun Laqi, përmes një recitimi të cilin e ka zgjedhur vetëm për ne. Bashkë me ne sonte janë edhe konsulli i përgjithshëm i Kosovës në Toronto, Donat Sylla.
si dhe udhëheqit e shoqata e Bujar Zinullahon nga shoqata e Torontos, Naser Berisha nga rjeti i bizniseve dhe musafir nga shoqatat e Londonit dhe Kiçinerit. Edhe njëherë gëzuar festa dhe falenderit për pjesëmarrjen. Para disa kohësh në Kosovë zgjodh qeveria e re. Si i përjetuat ndryshimet e reja politike? Kum andru për këtë qeveri tash që ka në qeveritë Kosovës. Se çfarë shpresoni se mund të bëjë ndryshe kjo qeveri? Kjo është një shpresë e madhe pa diskutim që këta kanë me pu Kosovën në rrugë drejt, edhe kanë me arritën ato që populli gjithmonë ka mendu edhe ka andru për këto. Çfarë i dallon këta nga para rendësit e tyre? As janë të korruptum, gjithë janë të shkollum, gjithë janë patriot, edhe këto pa tjetër garantoj që kanë me qu Kosovën për para. Në gjitha drejtime, për ekonomi kanë me qu, për shëndetësi, për gjithë shka këta kanë me hecë Kosovën për para. Këta s'lejojnë ata që kanë bot deri tash kompromise të u lo, për gjithë ditë të i dhonë Serbijës shka kanë desh, tash mo kjo mbaroj kipin. Tash Kosova fillon vetëm se me hecë për para. Urimi im për pavarësinë e Kosovës do ishte që të rregullohet shteti as sa më mirë, të bëhet sa më i fortë, edhe të na stimulon fëmijët tanë që të kthehemi në vendlindje. Kjo është ëndra juaj? Kjo është ëndra ime. Mimrama muj, Mimrama Gramoz. Mimrama. Sa po e dëgjum Gramozin këndoj shumë bukur, mund t'i drejtohem të parit atij me një pyetje. Gramoz, sa vjeç je? Unë jam 13 vjeç. Ku je le, në Kanada apo në Kosovë? Jam le në Kanadë. Kur ke fillu me këndu për herë të parë? Jam nis të kënu kur jam kanë 2 vjet. 2 vjeç? Po, jam nis kur jam kanë 2. Po ti këndon edhe këngë? Edhe anglisht, po, të dy. Po nga këngët shqipet, cilat këngë pëlqen më shumë? Unë më pëlqen këngë si Nanit, Sabrit Fizhullahit, që ato dyat më shumë të i kam qef. Jo, edhe ju si prindër e keni shty besoj me u marrë me muzikë dhe me, sidomos me këngë shqipe. Po, ne si prind kemi vendosëm të investojmë pak Gramosin, kështu që ndoshta kushton pak, po s'është me rëndësi vetëm ky se e do muzikën. Është interesant kur shkon në shkollë, në ora 7 mëngjes janis këndon. Ta dëgjon gjumin, të shku shkollëve të poshtë këndon. Është interesant ky të ditën këndon. Nga këngët shqipe, cila është kënga jote më e dashur, më e preferuar? Unë më e preferuar e kam qatë këngën e Adem Jasharit, Mora fjalë. Dikush përpara jush tha këtu, uroj tha që Kosova tha të bëhet një vend tha më i mirë tha, në mënyrë tha që një ditë tha dhe fëmijët e mi tha të kthehen dhe të jetojnë atje. A është kjo ëndra thjesht e atij personale apo është ëndra e çdo shqiptari të Kosovës? Po ne jetojmë me shpresë që gjithmonë të kthehemi në Kosovë, se kemi lind atje dhe Kosova vendi ynë. Kështu që atë që se bëhet mirë atje pse jo. Unë për vete kam qef që pensionet ta kaloj atje. Me që se kam marrë i ri këto 20 vite kam pas, tash i bëj 40 vite që kam marrë në Kanada, mirë po vendi im është vendi im. Më vjen mirë që vërtet qenë kemi kaq shumë, qenë kemi kaq mirë, kaq të dashur, por amanetin që u adash, mos e harroni, se një ditë kur të plakeni pak ndërgjegje do t'ju brej, në qofë se nipat edhe mbesave, gjuhën e bukur t'u amësoni. Faleminderit. That's
radhë parë falënderit pasqyrës shqiptare dhe juve, se na keni ndejtë për krahë 10 vjet prej formimit të shoqatës tonë. Falënderit shumë. Është kënaqësi. Unë për vete prej fillimit edhe çdo herë bin gjumë e ëndra të shoh Kosovë. Shpresoj që Kosova të bëhet mirë. Më së pari për ata që janë atje, e po të bëhet mirë sa gjysma e këtuhit, besoj që gjysma e shqiptare ose gjithë do të themi prapë. Unë shpresoj dhe kam bindje shumë të fortë se në rast se vinë njerëz të duhur në pozitat e duhura, Kosova patjetër se do të zhvillohet, edhe shpresojmë një të ardhme shumë të shkurt, e dhash Zoti e përjetojmë edhe ne. Gjithsesi juve këtu keni ngul raj, jeni vendos me breza tashmë, kanë filluar shumë prej jush janë bërë dhe gjysher. Është e vështirë një kthim në Kosovë, sidomos për brezat e ri. Po shqipëlir, ne kur kemi ardhur për një jetë më të mirë. Shpresojmë që edhe në Kosovë e Shqipëri të bëhet një jetë më e mirë, edhe atëherë ato vetë do të kthehen. Po dëshira jona është edhe për ata ne kemi edhe shoqatën që ta mbajmë gjallë frymën shqiptare, ta mbajmë frymën, gjuhën, shkollimin, traditat e kështu me radhë, se asnjë traditë tjetër nuk është më e mirë se e jona. Dhe më pëlqen se jeni kompakt, keni 10 vjet që jeni krijuar si shoqat dhe në aktivitete vazhdimisht vinë po ata njerëz, do të thotë që ju i mbani lidhjet me njëri tjetrin. Po shif, ne kemi rastin më të mirë, kemi 2 kryetarë të kaluam, cilët prej kryetarëve asnjëherë nuk ju kanë larguar shoqatës, edhe unë sot i kam krahu i djathtë i tyre. Domethënë ne çdo herë bashkëpunojmë, edhe me thënë drejtën, unë nuk e ndi veten si kryetar kur jam bashkë me ta. Se jam pjesë e komunitetit prej fillimit, po edhe ata janë pjesë e komunitetit prej fillimit. E kjo që neve na mban është se jemi shtu familjar edhe njihemi shumë mes vetë. Domethënë ne çdo herë kur kemi mbrëmje, edhe në për ndihma që na vin me familje të tëra. Unë i marr fëmijët, çdo antar i komunitetit tonë e ndihmon komunitetin, edhe siç e dini, edhe ndoshta dikush nuk e din, çdo punë komunitare bëhet pa pagesë. Sigurisht. Mua më bën përshtypje që sa herë fillohet mbrëmja ju dhe jepni edhe njoftime pak a shumë familjare, intime, për lindje ndonjëherë dhe për vdekje, domethënë respektoni deri në detaj njëri tjetrin. Kjo është një gjë shumë njerëzore. Po shif, një njeri që jep kontribut për neve, është turp për neve me harë. Se çdo kush mundohet, domethënë ne e dim që është koha këtu, edhe sa është intensiteti shumë i jetës shumë i shpejt. Mirë po ne edhe në atë intensitet ndajmë kohë. Një njeri që ndan 1 minutë për komunitetin tonë, unë dëshiroj ta respektojmë edhe me siguri kemi me respekt. Bravo Hindoni. Rasi zemër shqiptaria, ota e ate, o Shqipëria. E të matani via via, o një Kosova, jep qarëtia. Rasi zemër shqiptaria, United States of Albania. Jam Holta Këllezi, dentiste licencuar në Kanada. Për çdo nevojë në lidhje me shëndetin e dhëmbëve, ju mirëpres në klinikën time në 6 Dixon Road. Këtu do të gjeni përkujdesjen e duhur dhe respektin ndaj pacientit. Fun Kids Collection dhe koleksion lodra fëmijësh janë 2 kanale shumë të dashura për fëmijët me video të lodrave më të fundit nga Disney. YouTube i ka dhënë këtyre kanaleve edhe çmimin butoni i argjent për shikueshmëri të lartë dhe abonues të shumtë. Më shumë se 1000 video në HD dhe 4K për të 2 kanalet dhe mbi 8000 lodra të hapura, audiencë lartë nga e gjithë bota dhe trevat shqiptare. Prindër shqiptar, abonohuni dhe ju në këtë kanal ku fëmijët zbaviten duke mësuar. Lojra, befasira dhe njohuri te Fun Kids Collection dhe koleksion lodra fëmijësh në YouTube. Konte Gjazval Lawyers, të specializuar në çështjet lëndimeve serioze fizike dhe psikologjike, njofton komunitetin se për shkak të përhapjes së COVID-19, duke filluar prej 16 marsit, ka vendosur që për arsye sigurie shëndetësore
të bëj biznes vetëm nga distanca. Prandaj të gjithë klientët janë të lutur ta kontaktojnë paraprakisht zyrën me email ose telefon. Si mënyrë kontakti mund përdoren edhe videotelefonimet. Conte Jazz Lawyers do të vazhdojë të punojë për ju dhe familjet tuaja edhe në këto kohë të vështira. Brungallo tani në një zyrë të re, 15 profesionistë mes tyre 3 avokat ofrojnë shërbime në fusha të ndryshme. Për çështje ligjore zgjidhni Brungallo, një partner i besueshëm që mbron interesat tuaja, 10 vjet në shërbim të komunitetit. AG Windows & Doors prej më shumë se 25 vjetësh është në rritje dhe me prodhime cilësore dyersh dhe dritarësh, çmime prodhuesi dhe cilësi e lartë nga njerëz të përgjegjshëm dhe të vëmendshëm ndaj blerësve. Telefononi për një takim me pronarin Agim Hoxha në fabrikën që ndodhet në Mississauga. Të dashur bashkëdhetar, ju mirëpres në agjensinë time, Aida Travel & Tours. Ofroj shërbime të plota, si bileta avioni, udhëtime turistike, paketa pushimesh, sigurim udhëtimesh, makina me qera, rezervime hotelesh e të tjera. Jam në biznesin e udhëtimeve prej 2007-s dhe e kam për nder t'ju shërbej sa më mirë. Ju mirëpres. Te